Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrinë në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelët me titullin Pensionet, sot gjyqi për 4000 ushtarak, nuk kushtetuese. Gjykata kushtetuese nis sot gjykimin për pensionet e ish ushtarakëve. Çfarë kërkojnë shoqatat dhe shanset për rritjen e përfitimit mujor? U arrestua si terrorist i ISIS, flet nëna e pedagogut, i ngritën kurth në Malajzi. Zaimaj hetoje edhe në Shqipëri, dërgoje 20 shqiptar në Siri. Qeveria ndryshon skemën e TVSH-s për biznesin e vogël, i ja dy kategoritë që përjashtohen nga tatimi. Kryeministri shpjegon skemën e re, nuk do paguajnë TVSH zejtarët dhe ata që shesin në tregjet e bashkive. Ndeshja historike, Italia shumë cinike për Shqipërinë. Spanja na jep vendin e tretë. Një opinion nga mentor Nazarko mban titullin A pati hise kriticizmi jashtëletrar në mosmarrjen e Nobel nga Kadare? Nga Anastas Angjeli, opinioni Richard Thaler, fitues i çmimit Nobel në ekonomi për vitin 2017. Nga Drita Negro, mbi debatin për universitetin e së nesërmes dhe një përvojë që duhet njohur. Vendimi grupit, Partia Demokratike hakmeret ndaj Rruçit, seancë edhe të mërkurave. Çmendurit popullore në 47-ën, letrat e fshatarve, të vriten deputetët e opozitës, 70 vjet nga gjyqi. Në brendësit gazetës Panorama, sot është suplementi Panorama Shëndet. Nga ky suplement veçohet titulli flet reumatologu, rreziku për osteoartritin të mosha e tretë, shenjat dhe trajtimi. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare zbardhen porositë e Ramës për grupin e Partisë Socialiste. Debat konstruktiv për reformën zgjedhore, si do përzgjidhen drejtorët. Kryeministri, autoriteti kombëtar i ushqimit vatër gjobvënjesh, një pjesë e drejtorëve të ikin vetë. Reagon ish drejtori Seiko, nuk patë mbështetje, takimi me nanon në Shkodër. Pedagogu i arrestuar për terrorizëm, nëna është kurth. Ngjarja në Malajzi, prangosjet e reja. Myftiu Agim Duka, Klodian Zaimi nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë lidhje me myftinin e Elbasanit. Ja sa rritet masa e përfitimit për invalidët e të verbrit, flasin të prekurit. Nga Tritan Sheu botohet opinioni ditës me titull Qeveria nuk ka vullnet për zgjedhje të lira. Nga intervista dhënë gazetares Adelheid Wolf në gazetën Der Standard, kjo intervistë botohet me titullin Vettingu, Rama, një pjesë e konsiderueshme e njerëzve të drejtësisë do të pushohen. Basha, 60 minuta seancë për pyetjet ndaj ministrave. Çfarë u vendos? Na ke përball. Goli i Arbëreshit, Kandreva thyen Shqipërinë në Loroboriçi, detajet me Italinë. Dhuna në familje, 3900 raportime, Tirana zë vendin e parë në vend, shifrat. Pronarët në Shkodër, kush është kompensuar dhe statusi i pronës, lista e përditësuar. Nga Fatmira Nikoli vjen dosja që sjell titujt për kujtimorja 70 vjetorit e ekzekutimit të grupit të deputetëve. Letrat nga populli, të varen, të rojë shoku Enver. Autoriteti dosjeve, ja 31 të dënuarit. Dervishi, tortura dhe manipulim, këto janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Shekulli, dokumentet, ujë të pa dezinfektuar për Tiranën. Inspektorati shëndetësor zbuloi në gusht skandalin në 2 nga 111 depot e ujit. Uji pa klor, apo me klor të skaduar shkakton koler, tifo, anemi, diabet dhe kancer. Denoncimi qytetarit për pompat paroje, edhe pse paguen për 3 turne, dhe frika për helmime masive. Hipokrizia, Rama 5 vite më parë, si e rënon biznesin të vëshëja. Prindrit e terroristit, dikush i ngriti kurth. Në Cërik, në familjen e pedagogut arestuar në Malajzi. Afërdita dhe Adriatik Zaimi rëfejnë jetën e djalit, Klodianit. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Mbresa poshtëruse nga procesi akreditimit. Digjet makina efektivit të policisë, dyshohet e qëllimshme. Makina e parkuar për para palatit në pronësit e efektivit Dimitraq Nuraj. Policia heton në dy pista për zbardhjen e ngjarjes. Vizita, Erdogan, marveshje për investime miliardash në Serbi.
përgjimet, trafikantët e drogës, po erdhi në një nga kruja mos e qas fare. Dy episode bisedash me Staulanta Xhirajt, Renato Avdulit, Shkëlqim Koçijet dhe Marius Bajramit. Promovimi, ish deputeti, ese për sharjet në parlament. Libri Alfabeti Transicionit i publicistit dhe pedagogut Gilman Bakalli promovohet sot në përvjetorin e partë të ndarjes së tij nga jeta. Botrori shkëlqen Shqipëria, por Italia fiton pas një gabimi të mbrojtjes, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo në faqen e parë titujt përfundojnë hetimet, policia e përfshirë në grupin kriminal të drogës në Vlorë. Prokuroria e krimeve të rënda mbyll hetimet për 9 persona, mes tyre dhe një oficer i policisë së Vlorës. Ata krijuan një grup të strukturuar kriminal që kultivoi së paku 18 parcela droge. Në dosjen e dorëzuar në gjykat, prokurorët thonë se kreu i grupit është Taulanta Xhiraj, ndërkohë që njëri nga bashkëpunëtorët e tij ishte Renato Avduli, një oficer policie. Opozita, Partia Demokratike presion qeverisë Rama, gati interpelancat në kuvend. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike vendosi dje intensifikimin e aktivitetit parlamentar, gjithçka sipas saj në funksion të kontrollit qeveritar. Basha, do të intensifikojmë aktivitetin ton parlamentar. Reforma në drejtësi, tërhiqet qeveria, rriten me 50% pagat për komisionerët e vettingut. Këshilli i ministrave vendosi rritjen e pagave për komisionerët e vettingut, por rritja e vlerës së trajtimit financiar është ende larg kërkesave që kanë bërë drejtuesit e institucioneve të vettingut. E mbyllim të tretët. Shqipëria reziston 70 minuta, Kandreva nderon Italinë. Kuqezinj luftuan për gjatë gjithë 90 minutave, por një gol i Kandrevas theu shpresat për të marrë të paktën një pikë. Italia ka festuar me fitore ndeshjen e 800 për përfaqësuesen Azzurra. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapexhiu, etik qeveritari, Edi Rama që thot vishuni për një paraqitje serioze. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliaze, titullohet Mjaft bëm shtet, të bëjmë ekonomin. Nga Edison Ypi, komenti Heroi i punës socialiste. Nga Lulieta Minxhozi, si e kam njohur Gramoz Pashkon. Out of Box, nga Enton Palushi, në këtë rubrik vjen në artikulli Thertoret e Edi Ramës dhe çmimi Nobel në ekonomi. Në brëndësit gazetës Mapo, sot është suplementi Mapo Ekonomi. Përfshirja në skemën e TVSH-s, halli i madh i biznesit të vogël. Edi Rama, të gjitha bizneset do të përfshihen në skemën e TVSH-s. Biznesi i vogël, shteti po na falimenton. Ekspertët do të ketë rritje të çmimeve dhe falimentime të shumta. Është gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf skedojnë 2300 pasuri të dyshimta të zyrtarëve të policisë. Ministri Gjafaj, veç kontrollit të dosjeve dhe pastërtisë së figurës së punojësve të policisë, do të kalojë në filtr edhe pasuritë e luajshme dhe të paluajshme, si vila, banesa, toka, restorante, bar kafe, kioska, linja prodhimi, transporti, lavazhe e tjerë të zyrtarëve të ministrisë dhe policisë së shtetit. Bursa studimi për në Gjermani. Ambasada Gjermane bën të ditur se shërbimi i shkëmbimit akademik ofron bursa dhe mundësi për qëndrime afat shkurtër dhe afat gjatë. Degët prioritare, afatet, procedurat dhe adresat e aplikimit. Nga Ylli Dylgjeri bëtojt opinioni me titull Letre hapur për Haradinaj. Nga Avni Ponari, Dukas zgjedhja e dur për basketbolin. Rama mbron Rucin, replika me gazetaren austriake për zgjedhjen e Rucit, për reformën në drejtësi dhe luftën ndaj drogës. Vendosja e TVSH-s për bizneset, Jorida Tabaku dhe Majlin Lazimi, opozita kundër propozimit, reagon Rama, biznesi i vogël me taks zero. Kadri Muka, sot ushtarakët me syt nga kushtetusja për pensionet dhe të drejtat ekonomike sociale. Abuzimet në rezervat e shtetit, shitja ilegale 10 ton miell të sekuestruar dhe qindra shisheve verë dhe pijesh alkolike. Gazeta Telegraf merr iniciativën dhe dorëzon në prokurori padin me faktet abuzuese për kreun e rezervave Irfan Dashi. Gjimnazia Lidemi, kurora e artë e arsimit shqiptar. Ergys Alushi, ju tregojmë 22 maturantët dhe mësuesit e vlerësuar me medalje, puna vullnetare, fletrofet dhe drejtuesit ndërvite. Ndryshimet në vitet 90, krijimi i Partisë Demokratike, vitet e vështira 97 dhe përgatitet për 70 vjetorin.
aktualitet, bizneset italiane dhe skema e faturimit fiktiv. Mësuesit, vënohet dhënia e pagave mujore, liste të përndjekurve që marrin parat. Mozaik dhe aktualitet, Anisa Markarian, Serafim Fanku kishte fisnikrin, urtësin dhe hieshin e një princi të qëmoqëm. Faris Shaska, amanet i fundit i mitat frashërit, vdekja nga ataku kardiak apo helmimi lumos këndos. Vasil Bendo, kanuni laboris dhe vlerat juridike. Albana Daka, ndikimi ushqimit e kancer i gjirit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me pyetjen çfarë po ham? Ushqimi që po na vret për ditë. Çfarë ndodhi dje në takimin e kryeministrit me autoritetin kombëtar të ushqimit? Ushqimet dhe korrupsioni në autoritetin kombëtar të ushqimit, shkaku që tumoret në Shqipëri janë bërë të shpeshta si gripi. Një analizë me mënyrën si mund të ndërhyet në sistemin e kontrollit ushqimor për të risjellë sigurinë. Vargjet e ditës nga Arben Duka, kjo babzi e babëzitur të ropi deri në 7 lëkur. Nga Koloreto Cukali, artikulli Paraja dhe Kafshata, a janë të lumtur të kamurit e këtij vendi? Projekti, jo vetëm dasma, në pallatin e brigadave do shkohet lirshëm. Shkojmë në sigurojmë vazon e tretë. Shqipëria mposhtet në Shkodër, na kalon vetëm Spanja dhe Italia. Rusi 2018. Nga Bedri Islami bëtohet artikulli Takimet me Jorgo Blacin dhe përsiatjet për një poet. Nga Mojkom Zeqo, profili Faslia Litit, poezia që nuk vdes. Konkurimi me dosje, formula për fituesit e masterit në degën e shëndetit publik, dokumentet që duhen, afati kërkesave, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon, Edi Rama, fajin e ka Bashkimi Europian. Ekipi kombëtar luajt i shkëlqyer, po përballë ishte Italia e Madhe. Presidenti Meta, mirënjohje Lorik Canës, kapitenit të kombëtarës son. Kërcënimi nga mbetjet e rrezikshme, Sali Berisha, ky është biznesmeni që po sëmurë qytetarët në Lezhë. Deputeti e Partisë Demokratike Izmira Ulqinaku, opozit ballore, Basha nuk ka nevojë të rriten aksionet në Partinë Demokratike. Denoncimi Lëvizjes Socialiste për Integrim, Luan Rama, radarët nuk punuan në kohën kur transportohej droga. Një analizë nga Aulend Guri titullohet Kontrolli i lartë i shtetit dhe auditimi i energjisë dhe klimës. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot, zbardhet udhëzimi Edi Ramës për deputetët dhe ministrat. Ultimatum të mos kursejnë as një militant të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të gjithë abuzuesit të dërgohen në prokurori. Kryeministri shpërthen ndaj drejtorëve të autoritetit kombëtar të ushqimit. Të emëruarit politikisht të japin dorëheqjen më një herë. Futën korrupsionin në zyra. Shtetet e Bashkuara të Amerikës forcojnë thirrjet. Korrupsioni po mban peng Shqipërinë. Drejtësia e lidhur me grupet kriminale. Sekuestrim pasurive të gjyqtarëve të korruptuar. Dashamir Shej, Berisha përgjegjës Sabasha për situatën në Partinë Demokratike. Lut të fliste para zgjedhjeve për krimin. Jap se reforma në drejtësi mund të dështojë. Siguria e antarëve të vettingut, qeveria u rrit pagat me 50%. Thirrje të nisin me njerëz pastrimet në drejtësi. Basha mobilizon deputetët pas përjashtimit nga seanca, interpelant çdo të mërkurë me qeverinë, luftë të hapur ruçit. Këshilli i Evropës miraton raportin për zgjedhjet. Partia Socialiste dhe Partia Demokratike përplasen në Strasburg për blerjen e votës. Ja konkluzionet e këshillit. Fadil Kraja, keqardhje të madhe dhe dhimbje për teatrin që është lënë pa vëmendje. Një koment nga Majlinda Bushja titullohet Ujqrit e mendimeve. Nga Besi Bekteshi, një Nobel që kuptohet nga të gjithë përveç nga Bardhyl Beko, bashkëqeverisja në provë. Dokumentet e CIA-s, më 1954 nisi kriza në Partinë Komuniste. Mehmet Sheu krijoi grupin pro-sovjetikëve. Ja çfarë ndodhte në kampet e përqendrimit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Mesazhet e Ramës për Europën. Bashkimi Evropian po mban me hatër Serbinë dhe Malin e Zi, ndryshe nga Shqipëria. Kryebashkiaku i Lezhës braktis Bashën, del në krah të Ramës. Nga Merobaze botohet artikulli për prodhuesit që na vrasin në heshtje për ditë. Nga Agron Demi, viti Skënderbeut dhe shkolla Skënderbeu. Nga Artur Ajazi, luli është i djathtë apo i majtë?
nga Henri Çili për Gilman Bakallin, profesorin ideal. Profili, një uni me numrin 2 të bujqësisë, Dhimo Kote, si e bëri Zvicër një copës Shqipërie dhe këshilla që i jep Ramës. Lotaria amerikane mund të skualifikohen edhe nëse fitoni kur nuk plotësoni këtë kusht. Fjalët e fundit të shoqes Nezhmia Hoxhës, që u akuzua për lidhje seksuale dhe u tradhtua nga i dashuri i saj. Si u arrestuan intelektualet dhe pro-amerikanët nga komunistët. Antena brenda familjes, Kunati shpjegon si mlodhi firmat e deputetëve kundër deputetit Rakipi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, Rama, i vetmi që ka kohë për muhabet. I mbetur pa punë, ai është i vetmi shqiptar që ka kohë të gjezdisë qytet me qytet për muhabet, pasi qytetarët janë të zënë duke u përpjekur të shpëtojnë darës së rritjes së taksave. Grupi i parlamentar i Partisë Demokratike vendos çdo të mërkurë seancë pyetjesh për kryeministrin dhe ministrat e tij dhe fokus tek reforma zgjedhore. Basha, Rama po bashkëqeveris me krimin, robi marrëdhënies korruptive me oligarkët. Çudia, Rama del hapur kërkon edhe monopolin e kasapit. Nuk dihet pse vështirësitë në qeverisje kryeministri zgjedhti përballoi me promovimin e kasapëve apo me cilësinë e punës së tyre, por natyrisht ai mbetet krye kasapi kryesor. Nënvizon në faqen e parë gazeta 55. Matej sjell titujt e tjerë nga Sali Berisha. Portalet dhe strategjitë si maska të Ramës për të mbuluar korrupsionin dhe lidhjen e tij me krimin. Skandali me radarët në det. Zbulohet raporti sekret, nuk filmojnë asgjë. Nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Luan Rama, Komisioni Sigurisë të një seancë dëgjimore për çështjen e mosfunksionimit të radarëve, u favorizua trafiku i drogës. Nga Recep Shau botohet artikulli me titullin ironik Lulzon Shqipëria Socialiste. Një analizë mban titullin Në Beograd, Erdogani shkon me miliarda investime dhe pas një kritik për Serbinë. Dosje nga Kastrion Dervishi, 1946-1948, datat e arestimeve të intelektualve në këto vite, grupet rastësore nuk ekzistonin. Në brëndësit gazetës 55, sot është suplementi, Japonia një mik më i afër se Kina. Presidenti Trump do e prishin politikën pasive 25-vjeçare ndaj Koresë së Veriut. Kryeministri Abe kërkon mbështetjen e opozitarëve për heqjen e nenit pacifist në kushtetutën e Japonisë. Ja titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Ballkan, paketa fiskale, gati taksa e re për shtëpitë, rritje e madhe për më të pasurit, do të taksohen më shumë banesat e dyta. Kryeministri Rama, taksa e pronës, taksë ekskluzive e bashkive. Lotaria amerikane, ambasada zbulon kriteret specifike, profesionet që ju skualifikojnë, si të aplikoni nëse jeni në proces divorci. Instituti Sigurimeve Shoqërore, qytetarët mund të shtyjnë datën e daljes në pension. Vijojnë konkurset për punësim të aluizni, dokumentat që kërkohen, vendet e lira në të gjitha qarqet. Gjermania nxjerr shifrën, sa refugjat do pranohen. Superpagat e vettingut, tërhiqet qeveria, rriten me 50%. Reforma zgjedhore, Rama deputetëve, shmangni përplasjet, respektoni 18 majin. Nëse aksidenton me vdekje dhe largohesh, akuzohesh për vrasje, ndryshon kodi rrugor. Një opinion nga Artan Fuga mban titullin Kush e ka përgjegjësinë për gjendjen e kërkimit shkencor? Nga Marin Mema, ne dëgjojmë muzikë greke, por ju dhamë heronjë dhe mite. Nga Maxim Sinemati, rasti i Katalonjës, a ka ngjashmëri me Kosovën, Republikën Serbska dhe Vojvodinën? Klubi i Ballkanit, nga Vullnet Mato, botohet artikulli Frigoriferi vetëm me tre presh. Dosje nga historiani Arben Lalla, japse Aleksandri Madhi ishte i lirë. Këshilla mjekësore, teknika e re, zbulohet vrasës i sidas, janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard që letë me titullin A janë më të majtë? Qeveria që shkatron të varfrit dhe fuqizon oligarkët, si klientela po shtyp qytetarin. Vendosje të vëshës për biznesin dhe taksa e re për pronën janë dy nga goditët e fundit që qeveria po i bën qytetarit. Ndërkohë favorizimet për klientelën përmes koncesioneve dhe lejeve ndërtimore vazhdojnë të rriten. Partia Demokratike, 60 minuta çdo të mërkurë. Basha, frontal para qeverisë. Në grup pa media e quan Ramën të sëmur psikik.
Rregullat për lotarinë amerikane. Zyrtarët e ambasadës shpjegojnë procedurën. Si bëhet përzgjedhja? Çfarë ju skualifikon? Një opinion nga Ndriçim Mehmeti mban titullin Arsimi profesional, jetimi pa kujdestari. Nga Romeo Hanxhari, pse atakohet Universiteti i Tiranës? Gjysmë të reqa, rivlerësimi, rritën me 50% pagat për punojësit e organeve të vetingut. Politik, intervista, Vasili, kundrejt të keqes së përbashkët nuk mund të ketë dy vota. Aktualitet, pedagogu shqiptar Zaima i arestohet në Malajzi. Policia, ka lidhje me ISIS, e ama, është kurd. Denoncimi i Berishës, si po ndodhet lezhja nga fabrika që përpunon mbetjet e kafshve. Pa dorashka, masakrojnë lumenjë, lulzojnë bizneset e hidrocentraleve, shtrati mbetet pa ujë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Rilidhja Demokratike, skandali me largimin e amerikanëve. Përjashtimi gigantit të teknologjisë globale amerikane Lockheed Martin në mirëmbajtjen e sistemit të radarëve cënoi rënd sigurinë kombëtare dhe e ktheu detin Adriatik në autostradë të drogës dhe kanabizimit të Shqipërisë. Shpërdorimi 1.1 miliard lek në vit. Fondi financiar i kontratës me Lockheed Martin Global Incorporated gjatë vitit 2010 ishte 250 mijë dollar, nga ku ishin planifikuar dhe u blen 70.460 dollar pjesë rezervë, të cilat shërbyen për mirëmbajtjen e sistemit deri në shkurt të vitit 2014. Vinë hollësira nga një artikull nga Xhemal Gjunkshi. Basha Ramës me opozitën ke vetëm përballje. Konform rregullores, praktika e pyetjeve për të vendosur Edi Ramën dhe ministrat e tij para përgjegjësisë. Nga Bujar Nishani vjen artikulli Betejë me mafien nuk mund të ketë kthim pas. Nga Sokol Gjoni, bashkëqeverisja si kozmetike simbiozës me krimin. Qasim Sejdini, para dhe presion të aksidentuarit për të mbyllur gojën. Masakra në Butrin, ministria do përgjigjet në parlament. Raporti, shqiptarët shpenzime vetëm për mbijetes. 77.4 milion në muaj për pagat e ministrave dhe zëvëndësve të tyre, janë titujt e faqes së parë të Rilindjes Demokratike. Gazeta Integrimi, interpelancë në komision. Luan Rama, situata radarve është skandaloze, kërcënohet siguria kombëtare. Shqipëria si vend antar i NATO-s ka cënuar rënd me këtë mosveprim parametra dhe standardet e sigurisë kombëtare, por dhe standardet e sigurisë së hapësirës së NATO-s. Intervista, flet kryetari grupit parlamentar Televizje Socialiste për Integrim Vasili, damka më e madhe e vendit, droga dhe kriminaliteti, Rama e urren Shqipërinë. Barometri Ballkani 2017, Shqipëria e vetmja pa përmirësim, problemet kryesore, papunësia, ekonomia dhe korrupsioni. Indeksi i besimit nga RSS, bizneset, situata është përkeqësuar ndjeshëm, gjatë 12 muajve të fundit, bien edhe pritshmërit. Konsorciumi i gazetjelësit transadriatik, përfundon 75% e punës, investimet do bien me 500%, e paralajmëroi Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Kriza e call center, Instat, fillon të rritet numri të rinjve të papunë, ulje e punësimeve dhe në profesionet të tjera. Një koment nga Alfredo Luis Somoza mban titullin Në Katalonjë humbasin të gjithë, të janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Itali mediokre, por përplasemi në murë. Shqipëri e bukur, por nuk u marrin pikë të kaltërve as të momentin më të errët të tyre. E mbyllim të tretët në grupë, rekord historik në eliminatorët e botërorit. Panucci, ndeshje e madhe, por nuk dim të shënojmë. Ventura, Shqipëria u lodh, me Spanjën shihemi në botëror. Lamtëmira e Lorik Canës, në lodh para 16.000 tifozve. Mavraj, me Panucin jemi ekip më sulmues. Nga batutët e lojtarve të nervët e trajnjerve, ja çfar nuk u pa. Nga Suleman Starova bëtojt komenti me titull Shqipëri dinjitoze, Panucci nuk është frikacak. Eliminatoret, Kosova e fundit me 9 humbje, Islanda në botëror. Grupet, Portugali-Zvicër si një finale, Holanda pa shpresa. Trofeo, topi artë, dalin emrat e 30 finalistve. Gjermani, Henkes, më bindi qeni im që të pranoja Bayernin. Partizani nis Mercaton, do një brazilian. Klubi Kuqi bën ofertë me sfushorit të Pelisterit Ferreira. Operohet Fejzullahu. Vlonjatët, flamurtari ultimatum për 9 pik.
janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blog informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.